Natyra apo njeriu, shumë pikpyetje janë ngritur lidhur me prejardhjen e koronavirusit të ri, që kanë nxitur një luft fjalësh mes Washingtonit dhe Pekinit. Kërcënimi për përshkallëzimin e mëtejshëm të marrëdhënieve është më prezent se kur. Presidenti Amerikan Donald Trump dhe sekretari i shtetit Mike Pompeo kanë dyfishuar pohimin se origjina e virusit është nga një laborator në qytetin kinez të Wuhanit, ku mendohet se shpërtheu infeksioni në fund të dhjetorit. Ata bën një gabim të tmerrshëm dhe nuk duan ta pranojnë, u përpoqën ta mbulonin, tentuan ta fiknin njësoj si zjarrin. Partia Komuniste Kineze nuk i dha akses amerikanëve kur kishin nevojë në fillim të përhapjes. E dim të gjithë që virusi ka lindur në Wuhan dhe se ka një laborator aty. Ka shumë që nuk dim ende, por duam përgjigje. Pretendimi i katërhequr në mënyrë befasuese një kundërshtim të ashpër nga qeveria kineze, e cila e përshkroi akuzën si njollë që synonte të forconte shanset e rizgjedhjes së Trump. Por inteligjenca e rrjetit Five Eyes, një aleancë midis Shteteve të Bashkuara, Britanisë së Madhe, Australisë, Zelandës së Re dhe Kanadas, gjithashtu duket se kundërshton pohimin e administratës Trump. Por cila ishte kundërpërgjigja zyrtare e qeverisë së Pekinit, që ndryshe nga Washingtoni, nuk reagon me figura të larta politike, por me zëdhënës. Pompeo nuk mund të paraqes prova nëse nuk posedon të tilla. Kjo çështje duhet të trajtohet nga shkencëtarët dhe jo nga politikanët jashtë nevojave të tyre politike të brendshme. Ajo shtoi se strategjitë republikane të ekspozuara së fundmi në SBA tregojnë se ata janë të nxitur të sulmojnë Kinën nën pretekstin e virusit, ndërsa nënvizoi se Pekini është lodhur nga këto hile të vjetra. Media e kontrolluar nga qeveria e Kinës gjithashtu ka mohuar pretendimet, duke akuzuar Amerikën për zhvendosje të fajit dhe duke thurur një sulm personal kundër Pompeos. Transmetuesi publik CCTV e quajti atë djallëzor dhe të çmendur, ndërsa agjencia shtetërore e lajmeve Xinhua e cilësoi atë një gënjeshtar. Global Times, një tabloid nacionalist i mbështetur nga Partia Komuniste në pushtet, tha se diplomati i lartë amerikan ka humbur busullën e tij morale. Pekini ka theksuar vazhdimisht se deri më tani nuk ka ndonjë përfundim mbi origjinën e koronavirusit, duke thënë se çështja duhet t'u lihet shkencëtarëve dhe ekspertëve mjekësor për ta studiuar. Legjimi ka shpërthyer kundër thirrjeve për një hetim të pavarur ndërkombëtar në lidhje me origjinën e virusit dhe menaxhimin fillestar të Kinës, duke i pikturuar ato si manovra politike që synojnë njollosjen e vendit. Qeveria e Kinës është përballur me kritika brenda dhe jashtë lidhur me veprimet kundër virusit, veçanërisht në ditët e para të përhapjes. Është akuzuar për heshtje të personave që lëshonin alarmin dhe vonesa në informimin e publikut për ashpërsinë e emergjencës shëndetësore, por mohon në mënyrë të përsëritur çdo keqbërje, duke lënë me njan akuzat për një mbulim të qëllimshëm në fazat e hershme kritike. Zyrtarët kinez dhe disa media shtetërore gjithashtu shpërndan pretendime të pabaza, duke theksuar se virusi nuk kishte origjinë nga Kina. Në mars, Zhao Lian, një zëdhënës i Ministrisë së Jashtme, promovoi një teori konspirative në Twitter se virusi e kishte origjinën nga SBA-t dhe ishte çuar në Kinë nga ushtria amerikane. Gjurmimi i origjinës së COVID-19 është bërë një subjekt sensitiv për kërkime akademike vendase në Kinë. Muajin e kaluar, Pekini vendosi kufizime për botimin e dokumenteve të tilla, duke kërkuar kontroll shtesë dhe aprovim nga zyrtarët e qeverisë qendrore përpara se të publikoheshin. Por çfarë thot shkenca për origjinën e COVID-19? Shkencëtarët deri më tani kanë refuzuar kryesisht teoritë se koronavirusi është i krijuar nga njeriu. Në shkurt, 27 ekspertë të shëndetit publik shkruan një letër në revistën mjekësore Lancet për të dënuar teoritë e tilla konspirative, duke përmendur prova shkencore që arritën në një përfundim të qartë se koronavirusi e ka origjinën në jetën e egër. Në një intervistë për National Geographic, Anthony Fauci, eksperti më i lartë i sëmundjeve infektive në SBA, tha që provat aktuale të çojnë larg teorisë se është krijuar nga njeriu. Provat shkencore anojnë fuqishëm nga teza që kjo nuk mund të jetë manipuluar artificialisht ose qëllimisht. Gjithçka rreth evolucionit hap pas hapi me kalimin e kohës tregon fuqishmisht se ky virus evoluoi në natyrë dhe më pas kaloi tek speciet.
në një shkrim të botuar në Nature Medicine. Me 17 mars, ekspertët më të rëndësishëm të sëmundjeve infektive në Amerikë, Britani të Madhe dhe Australi thanë se ishte e pamundur që koronavirusi i ri të kishte dalë nga një laborator, duke përmendur analizën krahasuese të të dhënave të gjenomëve. Edhe pse origjina e sakt mbetet e panjohur, shumë shkencëtar besojnë se virusi me shumë gjas ka ardhur nga lakuriqet e natës dhe më pas ka kaluar tek njeriu nga një bartës i ndërmjetëm, mbase nga kafsha e quajtur pangolin. Fillimisht autoritetet kineze e lidhën përhapjen me një treg lokal të gjës së gjallë në Wuhan, ku disa nga pacientët fillestar me koronavirus kishin punuar ose vizituar. Në atë kohë, disa shkencëtar kinez sinjalizuan kafshët e egra të shitura në treg si burimin e mundshëm të shpërthimit. Por ajo teori e veçantë e origjinës është përballur me disa pikpyetje të mëdha pas një ekzaminimi më të detajuar të çështjeve fillestare. Një studim i rishikuar, i cili ishte botuar nga shkencëtarët kinez në Lancet me 24 janar, zbuloi se midis 41 pacientëve të parë të raportuar me koronavirus, vetëm 27 ishin ekspozuar në tregun e gjës së gjallë. Instituti i Virologjisë së Wuhanit mbetet një mister dhe gjithmonë në qendër të polemikave. Laboratori që gjendet në zemër të pretendimeve të administratës Trump i takon Institutit të Virologjisë së Wuhanit, një deg e Akademisë së Shkencave Kineze të drejtuar nga qeveria qendrore. Është i vetmi laborator në territorin kinez i pajisur me nivelin më të lartë të kontrollit, i njohur si niveli 4 i biosigurisë ose shkurt BSL-4. Këto lloje janë ndërtuar për të studiuar patogjenët më të rrezikshme të botës, ata që përbëjnë rrezik të lartë transmetimi dhe që janë vazhdimisht fatale e shpesh të pakurueshëm, siç janë dhe koronavirusët. Laboratori i Wuhanit u krijua në vazhdim e epidemisë vdekjeprurëse të sindromës së rënd respiratore akute SARS, e cila përfshiu Kinën dhe pjesët e tjera të Azisë në 2200 dhe 2300, pasi dëshmoi shkatërimin nga SARS. Qeveria kineze vendosi të ndërtoi një laborator BSL-4 për të përgatitur më mirë vendin për shpërthime të sëmundjeve infektive në të ardhmen, një strukturë që mund të diagnostikoj, holumtoj dhe zhvilloj ilaçe antivirale dhe vaksina për patogjenët e rinj. Kjo struktur në Wuhan është projektuar dhe ndërtuar me ndihmën e Francës. Punimet përfunduan në mbyllje të 2014-ës dhe vetëm 4 vite më vonë, laboratori u vendos në funksion të plot, një event të cilin mediat e paraqitën si krenari kombëtare. Laboratori do t'i siguroj vendit ton një sistem të plot, të përparuar ndërkombëtarisht të biosigurisë dhe kërkuesit kinez të shkencës mund të studiojnë patogjenët më të rrezikshëm në botë në laboratorin e tyre. Që prej asaj kohe, krye virologja e laboratorit Shi Zhengli, e njohur dhe gruaja lakuriq nate e Kinës, për shkak të ekspeditave disa vjeçare në shpellat e lakuriqve të natës, ka studiuar bashkë me ekipin e saj disa koronavirus të dalë nga kjo kafsh. Shi dhe ekipi i saj publikuan në shkurt një studim duke dalë në përfundimin se COVID-19 është 96% identik me koronavirusin e lakuriqve të natës, sa i përket nivelit gjenetik. Por si nisën dyshimet? Portofoli i laboratorit në Wuhan për kërkimet lidhur me koronavirusët dhe afërsia me tregun e kafshëve të egra, rreth 13 kilometra, kanë nxitur një spirale informacioni të pabazë dhe teorish konspirative brenda Kinës që në ditët e para të shpërthimit të COVID-19, muaj përpara se administrata Trump të mbështeste teorinë e saj që lidh virusin me laboratorin. Në një version të zërave fillestar, supozohej se një shkencëtar ishte kafshuar nga një lakuriq nate, të cilin po e studionte dhe përpasoi u infektua me virusin e rrezikshëm. Në një tjetër version, një student i sapo diplomuar tek instituti ishte pacienti zero. Në një teori, akoma më të çuditshme, laboratori po punonte fshehtas për ushtrin kineze për të krijuar armë biologjike dhe virusi u lëshua aksidentalisht gjatë këtij procesi. Asnjë provë konkrete nuk është zbuluar për këto teori, që burojnë nga llogaritë të paverifikuara në rrjetet sociale. Drejtoresha e institutit tha në shkurt se laboratori nuk ka asnjë lidhje me përhapjen e virusit dhe për këtë doli garant me jetën e saj. Dyshimet vijuan edhe për disa kohë, derisa shteti kinez vendosi nën kontroll pandeminë
Megjithatë, në mes të prillit, ndërtesa ku kryeshin studime të rrezikshme shkencore, u vendos sërish në mosbesim pas një shkrimi të Washington Post. Dy kablogram të zyrtarëve të ambasadës amerikane në Kinë në vitin 2018 paralajmëruan Departamentin e Shtetit lidhur me sigurinë dhe menaxhimin e dobët në laboratorin në fjalë. Që prej këtij raportimi, qeveria e Shteteve të Bashkuara nisi të besonte në mundësinë se koronavirusi i ri e ka origjinën nga qendra kërkimore në Wuhan, edhe është përçuar në publik aksidentalisht gjatë një shkelje të sigurisë. Megjithatë, zyra e drejtorit të inteligjencës kombëtare amerikane tha në një deklaratë zyrtare se komuniteti i kundërzbulimit në SBA dakordsohet me konsensusin e gjerë shkencor që virusi COVID-19 nuk është krijuar nga njeriu apo modifikuar gjenetikisht, teori të cilën e mbështet fuqishëm Organizata Botërore e Shëndetësisë, madje konfirmon se është provuar shkencërisht se origjina e COVID-19 është natyrale, si dhe fton presidentin amerikan Donald Trump që të tregoj fakte serioze dhe zyrtare për pretendimet e tij. Ne nuk kemi marrë asnjë provë specifike nga qeveria amerikane lidhur me supozimet për origjinën e virusit, kështu që nga perspektiva jonë kjo mbetet spekulative. Por nëse ato të dhëna apo prova ekzistojnë, i takon qeverisë së SBA si të vendosë nëse dhe kur mund t'i ndajë me ne. Prandaj ne fokusohemi te ato që dimë, te provat që kemi. Këto prova, pra studimi ADN-s, na këshillon se virusi ka origjinë natyrore. Trump nuk ngurroi as pak përballë kësaj kërkese dhe zbuloi se shumë shpejt administrata e tij do të publikojë një raport për origjinën e virusit vdekjeprurës.